total janë vaksinuar mbi 20,000 qytetarë, qofshin të moshuar, qofshin dhe grupe të riskut. Dhe ndërkohë tani do të rrisim ritmet e vaksinimit, ndërkohë që në të gjithë vendin janë mbi 310,000 vaksinime të kryera. I kemi ndarë me fasha orare sepse edhe janë në punë. Ato që të doni lënë një certifikat, të gjithë strukturat turistike të kenë një certifikat që ta paraqesin. Do të kenë certifikat në vaksinimit individualisht, pra se individualisht cilin në përmjet ne i përshim. Po dhe një kështu si subjekt. Pa tjetër, pa tjetër. Si subjekt, dhe nërko, dy kategorit e tjera janë punojësit në fabrikat dhe material përësitësi dhe një kategori shumë rëndësishme dhe vulnerabel janë transportuesit e udhëtarëve.